Shikues nderuar, ju përshëndes. Ky është edicioni informativ i orës 9 drejt për drejt në ABC. Do të flasim fillimisht për situatën e përmbytjeve në vend pas rreshjeve të ditëve të fundit. Fillimisht, situata e lumit Vjos mbetet ende kritike për banorët e disa prej fshatrave në qytetin e Vlorës. Gjatë natës, prurjet vijuan të shtohen dhe niveli i ujit ndërkohë i lumit arriti në 7.1 metër. Por në mëngjes situata është përmirësuar disi. Detajet ndërkohë do t'i kemi në këto momente me gazetarin ton Eltonika. Elton, të përshëndes, si është situata? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atë situata në lumin Vjos në mëngjesin e sotëm është përmirësuar disim, ashtu si edhe ju e anoncuat pak më parë, gjatë natës niveli në lumin Vjos arriti në rreth 7.1 metra mbi nivelin e detit, duke bërë që të ishte një situatë problematike dhe të mbetej gjatë gjithë kohës në monitorim për shkak të rrezikshmërisë që mund të kishte tek banorët e fshatrave që janë pranë lumit Vjos. Gjithsesi, në mëngjes, referuar edhe fakti që nuk ka patur rreshje të shumta, por dhe prurjet kanë qenë normale, niveli Vjosës ka arritur tashmë në 6.9 metra, duke bërë që situata të mos jetë shumë problematike dhe rrezikshme saç ka qenë gjatë mbrëmjes apo gjatë orëve të natës së dieshme. Aktualisht është vetëm një familje e evakuuar, familje e cila është evakuar qysh prej mbrëmjes së dieshme, të cilët kanë shkuar në njerëz të tyre të afërm, ndërsa për katër familje të tjera u shkërkuar të lënë katet e poshtme të banesave të tyre dhe të qëndrojnë në katet e sipërme të banesave, familje të cilat janë shumë pranë shtratit të lumit Vjos në zonën e Novoselës. Nuk ka problematika të tjera, fatmirësisht situata është përmirësuar, si që anoncova pak më parë, në ulljen e nivelit të lumit Vjos dhe duke parë të paktën edhe prurjet apo edhe situatën që ndodhet në Memalie apo në Tepelen, mund të themi që për momentin situata është në monitorim dhe nuk paraqet rrezikshmëri të lartë për banorët e zonës. Gjithsesi, janë ditët në vijim ato të cilat parashikohen me rreshje të shumta. Data 11, ndoshta që mund të ketë rreshje të shumta dhe padyshim edhe gjatë kësaj kohe do të synohet që të krijon kushtet e nevojshme për banorët e zonës me qëllimin që të evitohet çdo lloj problematike që mund të krijohet tek natën e fundit. Qartë. Elton, a ka shtëpi të cilat rrezikohen në këto momente dhe a ka prezencë edhe të forcave të emergjencave civile? Fatmirësisht nuk ka banesa të cilat rrezikohen në këto momente, përveç faktit se tash pak më parë që niveli i Vjosës ka rënë në 6.9 metra. Pak më parë kam patur një kontakt me kreun e njësisë administrative të Novoselës, i cili ndodhej këtu në zonë, dhe më ka konfirmuar që gjatë pas ditës, të paktën edhe në atë çfarë ai ka deklaruar, pritet që prurjet e Vjosës të jenë normale. Kemi patur një dalje nga shtrati i lumit Vjos dhe kjo është normale siç e shikojmë edhe pas krave të mi, ku është kjo pjesa e pazarit e cila është përmbytur dhe qëndron prej para ditës së dieshme, por fatmirësisht sipas tij, pra sipas kreut të njësisë administrative në Novosel, në kontaktin që kemi patur përpara lidhjes sonë, më është konfirmuar që prurjet janë më së normale tashmë dhe mund të pretendojmë që gjatë pas ditës situata të normalizohet edhe më tepër. Kjo edhe referuar faktit që për fatë mirë nuk ka patur rreshje të shumta gjatë natës, por që edhe prurjet kanë qenë normale, ndërsa situata e lumit Vjos në zonën e Memalia të Tepelenës është paraqitet normale nga informacionet që ka patur shtabi emergjencës apo edhe kreu njësisë administrative të Novoselës. Elton, sa i përket tokave bujësore, a ka përmbytje? Dhe ku janë më konkretisht? E thash, fatmirësisht nuk ka patur përmbytje. Fatmirësisht niveli i Vjosës nuk ka arritur në ato nivele që kemi përmbytje të tokave bujësore, është vetëm kjo zonë, siç e kemi anonçuar edhe gjatë ditës së dieshme, por vijojmë ta anonçojmë edhe sot, pra kjo zona e pazarit që quhet pranë urës Mifolit në zonën e Novoselës, që vijon të jetë e përmbytur, ka qenë deri pranë zonës ku vendit ku unë vendodhem ujë gjatë mbrëmjes së dieshme, ndërsa aktualisht është tërhequr me disi më pas meje. Pra kjo zonë e cila shërben si pazar në urën e Mifolit, për rreth çdo një herë në javë nga banorët e zonës, të cilët e përdorin këtë për treg, vetëm kjo zonë vijon të mbetet e përmbytur dhe problematike qysh prej ditës së dieshme dhe deri më sot. E qartë. Elton, të falenderoj për gjithçka për sot.